Mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak të Durrësit është karakterizuar nga debate mes pozitës dhe opozitës, veçanërisht sa i përket pikës së parë të rendit të ditës, që kishte të bënte me taksën vendore mbi pasurinë e paluajtshme, taksë kjo që përfshin taksën mbi ndërtesat, objekte banimi dhe objekte tregtare ekonomike dhe taksën mbi tokën bujqësore. Projekt vendimi i sjell nga administrata e bashkisë kishte për qëllim vënje në zbatim të ndryshimeve që parlamenti i ka bërë kuadrit ligjor për taksat vendore, të cilat kanë ndryshuar formën e përllogaritjes së taksës mbi pasurinë e paluajtshme. Këshilltarët e opozitës dhe veçanërisht përfaqësuesit e Partisë Demokratike kërkuan që administrata e bashkisë të paraqiste një relacion më të detajuar lidhur me ndikimet që taksa e re mbi pasurinë e paluajtshme do të ketë në xhepat e qytetarëve. Pavarësisht pretendimeve nga përfaqësuesit e opozitës, këshilltarët e opozitës theksuan se taksa e re shënon rritje drastike të tarifës. Pas debateve të shumta, Këshilli Bashkiak nuk qenë në gjendje ta miratoj këtë pikë të rendit të ditës dhe vendosi shtyrjen e saj për mbledhjen e ardhshme, duke i kërkuar administratës së bashkisë informacion shtesë. Shtyrja për mbledhjen e ardhshme do të shërbejë edhe për përfshirjen në projekt vendim të propozimeve të grupeve të ndryshme të këshilltarëve. Ndërkohë, sa i përket pikave të tjera të rendit të ditës, Këshilli Bashkiak ka qenë më kompakt dhe më unanim në miratimin e projekt vendimeve respektive. Në këtë mënyrë, dallimet politike të këshilltarëve nuk kanë patur rëndësi kur ata kanë diskutuar dhe miratuar planin e veprimit për barazinë gjinore në bashkinë e Durrësit, planin e veprimit për përmirësimin e infrastrukturës publike në shërbim të personave me aftësi të kufizuar, bursat për nxënësit që frekuentojnë arsimin profesional në shkollat të ndryshme të qytetit, shtimin dhe zgjatjen e orareve të linjeve rreth qytetit të autobusëve e të tjerë. Njëkohësisht, Këshilli Bashkiak ka pranuar edhe propozimin e një grupi këshilltarësh për të mbështetur financiarisht ekipin e basketbollit për meshkuj të klubit Shumë Sportësh Teuta në pjesëmarrjen e tyre në Ligën Ballkanike. Unë di bëja tjerje një këshëtarë, se me dhe të manë, i rrallë që të edhi tojë në super kura me erë, fasë 53 vjetës. Dhe në kampionat kontakë i kemë një vjetë, su ju me dojë këtyre gjenë në njërsak, që jam këtë dhe në simbojë për këtë bërëve dhe basketbolizme, që jemë në të jemë majnë në pjesë në Balkani. Rezultatet e Teutës në basketbol për meshkuj këtë vit ishin më të mira se kur më parë, ku ekipi Durrësak fitoi Superkupën për herë të parë që nga viti 1965 dhe zuri vendin e dytë në Superligë. Teuta do të marrë pjesë tani edhe në kompeticionet rajonale dhe evropiane, duke e bërë të nevojshme edhe rritjen e mbështetjes për ekipin.